cila kërkon të sfidoj sërishtë Europën. Ursula von der Leyen ka njëftuar të hënën se do të kërkoj një mandat të dytë si shefe e Komisionit Europian duke u zëtuar të mbroj blokun nga forta që synojnë të ndajnë të. Kandidatura e ish ministrës 65 vjeqare Gjermane vjen në një kohë kur bloku po përbalet me rritjen e ndikimit të sëdjahtës vijes ashpër luftën në Rusi kundër Ukrajinës dhe mundësin e këtimit të ish presidentit Amerikan Donald Trump në shtëpin e barë diçka që po shkakton shqecim të kaleatët. Ne duhet të mbrohemi kundër ndasive nga brënda dhe nga jashtë. Jam e sigurët se kemi forës për të bërë këtë dhe kjo është detyra që i kanë vënë vetës. Që ta zonja Fondelajen në Berlin teksa konfirmu i kandidaturën e saj në një takim të partisë së saj Unioni Kristian Demokrat. Zonja Fondelajen ka uthequr organin ekzekutiv të bloku që nga 2019 ndërsa bashkimi Europian ka kaluar një periut të jesh zakonç me pengesash nga Brexit tek pandemija e Covid-19 e dhe, dhe të kagresion i Rusis ndaj fqinjit të saj pro bashkimi Europian Ukrajinës. Pas e mrimi që mori të hënën nga CDU grupi partive popullore europiane, EPP, pritet ta emrojetës si kandidatën e ti zyrtare për postin e uh, për këtë post gjatë kongresit të, të partis. Me njëherë, kreministrat e vëndeve antare të bëshkimit e europian, pjese EPP si kreministri i Greqis, Polonis, Kroacis e të tjerë, uh, shfaqen bështetjen e hapur në rjetin social X për kandidaturën e Ursula von der Leyen. Zunja von der Leyen, e cila ishte alate afert me ishtë kancelarën Gjermana Angela Merkel, ka shërbyrë si ministre në të katër kabinetet e saj në mandatin e dytë të saj, ka të njartë a gjej komisionin në një pejsaj politik të ndryshuar. Sondajët e votuesve të regojnë se partia ekstremit të të djathë dhe anti-migracionit në të gjithë Europën do të marin më shumë vënde në zjedit e parlamentit e Europian me 6 dhe 9 qeshor duke e shtyrë legislaturën më djathas. Kjo mund të nga përparimin drejt tranzicion koalicionit të gjelbër të bashkimit e Europian që zonja fundëlajen e kishtë të bërë gurë themeli të mandat të sajtë të parë. Mund të rritë e gjithashtu grupi ligjëvënzve e Europian që mbështesin zotin Trump nëse a i rifiton shtëpin bard. e bardë. Ursula fundëlajen u përgrua e e parë në historin e bashkimit e Europian në drejtim të komisionit në 2019 -në. Pro Europian e thekur që ndëron shtetet e bashkuarat e Europës lindin në tetorin e 1958-ës në afërsi të Bruxelles që konsiderohet kreqëndër e Unionit Europian, por mban në shtetësi Gjermane. Ajo frekuentoj shkollën europiane në krye qytetin Belg, kumsoj dhe gjuën frënge. Më pas u registrua në fakultetin e arkeologjis në Hanover dhe vetëm pas një viti kaloj në universitetin për të studiuar për ekonomi. Ursula von der Leyen kanë djekur dhe njësër studimesh të tjera gjatë të cilave njohë dhe bashkëshortin Heiko von der Leyen, Qifti ka 7 fëmi dhe nga viti 92-96 në jetua në shtetet e bashkuarat Amerikës. Karierën politike e nisi në 2001 me një detyr zyrtare në rajonin e Hanoverit. Dy vite më pas u zgjodh deputete dhe unëgarkua me postin e ministres për punëve sociale. Në 2005 ndrejtoj ministrin e familjes me vendim të kancelarës Merkel. 4 vite më pas kaluj tek ministria e punës dhe punës sociale në 2013 në bëgruaj e parë në drejtimin e Ministrisë së mbrojtjes në Gjermani. Ursula është Ministria e vetme që ka qënë e pranishme në të gjithë qeverit e Merkel nga 2005 dhe në 2019-ën. Ideja e saj për bashkimin Europian është shumë e thjeshtë, bështet zjerimin, politikat promjedisit dhe emigracionin, por dhe sigurin gjithashtu kundështon largimin pa ujdi të Britanis nga Unioni pasi e konsideron skenarin më të keqë të mundshumë.